Jemi rikthyer në studio dashumiq, vijojmë të mbetemi në Mirëmëngjes Shqipëri në këtë pjesë të tretë në fakt ku do të fokusohemi tek muaji i frankofonisë. Do të kemi sot të ftuar dy të ftuar në fakt tepër speciale, ata janë nënë Bir, vijnë nga Franca, konkretisht do të jemi me Jacqueline dhe Jean Arnaud de Rennes, nënë dhe Bir, ajo që i bëm bashkë në fakt është muaji i frankofonisë ku Jacqueline do të prezantojë përkthimin e saj të fundit të Edi Durham, Shqipëria e epër me një udhëtim në Shqipërinë e Veriut të vitit 1908, botuar në Paris nga shtëpia botuese Non Lieu. Shoqata franco-shqiptare Argiron në bashkëpunim me ambasadën franceze dhe aleancën franceze organizot sot në orën 12 në Europe House, këtu në Tiranë një takim letrar me shkrimtarën. Dhe kemi sot të themi mundësi, dhe kemi mundësi të themi mirëmëngjes së bashku, pikërisht të Jacqueline dhe Jean Arnaud. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Në mëngjesin. Zonja Jacqueline de Rennes, çfarë ju shtyu juve të përzgjidhni këtë libër të Edith Durhamit dhe ta përkthenit atë? Madame Jacqueline de Rennes, qu'est-ce qui vous a poussé à écrire ce livre de Edith Durham et sur son voyage en Albanie? J'ai découvert les Balkans et l'Albanie il y a environ une vingtaine d'années. Dhe gjithë librat që unë kam lexu, lidhur me Balkanet dhe veçanarisht me Shqipërinë, referoheshin Edith Durhamit. Dhe kam dashur të di kush ishte kjo gjurua, kjo zonjë, që ka udhëtuar në fillim të shekullit në Shqipëri dhe që është pasionuar me çështjen shqiptare. Ja dhe pse unë e studiova dhe zbulova, fatkeqësisht ky libër nuk ishte përkthyer në frëngjisht. E quajta shumë të çuditshme, sepse kjo ishte një zonjë udhëtare shumë e madhe në kategorinë e udhëtarëve të mëdhenj, dhe mbi të gjitha, ajo kishte një vështrim mbi këtë vend të pak të panjohur siç ishte Shqipëria, shumë i vogël, shumë i precize në këtë tregim, empatike për popullin shqiptar. Dhe në fakt, nëse vazhdojmë të mbetemi të fokusuar konkretisht e Edith Durham, cila ka qenë karakteristika e saj? Një karakteristikë si shkrimtare, cila ka udhëtuar në viset shqiptare? Ajo që më ka prekur tek Edith Durhami është se ajo kishte një vështrim, një vështrim shumë simpatik, më neutral, ajo shifte këto njerëz si që jetonin në Shqipërinë e epërme, sipërme, këtë popullsi të fshatit, këto bujqë dhe blegtor. Ajo donte të dinte pse shoqëria tyre ishte e ndërtuar kështu, ajo deshte të dinte pse kishte tradita që mund të shokonin një perëndimor, por ajo në vetvete, ajo kur nuk u shokua nga këto qëndrime, edhe marrjen e hakmarrjen, marrjen e gjakut, ajo nuk e shikonte si një apo martesat e bëra në Shqipëri, nuk e shifte asnjëherë me një, nuk tha që është e tmerrshme që s'duhet bërë kjo. Ajo i shikon, ajo i përshkruan dhe ka pa fund dëshirën për ta zbulu këtë popullat, kaq mikpritëse. Mikpritja, do të thoj ajo gjithkund, në gjithë veprat e saj, është prit në gjithë familjet prej franciskanëve, dhe sa herë që pritej, dhe sa herë që ajo shkruaj, dhe shkonte qoftë një familje shumë të varfër, ku darka ishte shumë e varfër, ajo gjente gjithkund diçka pozitive të thoshte. Dhe sigurisht, këto njerëz janë shumë të pastër, janë shumë të varfër, jetojnë me një shtëpi të vogël, me një kësoll, të thuash,
por ato, ato ofrojnë një pritjen dhe çdo gjë që kanë më të mirën për këtë huaj që ishte Edith Durham, kjo grua angleze që shetit në në thonë zë është të ermi të mam shetit, pasi ajo me këtë ustim ka mori shumë rezicje. Nga i herë ajo ankohet, o zotë sot sa groft ishte, o zotë sa kam uri, o bobo sa uri që kam sot, o sa shpejt qohën e këtë popull, pse qohën ka shpejt këto njerës. Kishte shpesh diskutime shumë interesante, humor me përkthyesin e saj besnik që e shoqëroi kudo, me cilin ajo zihet shpesh sepse ajo do të shkojë në një vend ku Marko nuk don. Jo, nuk do të mund të shkojmë atje për këtë apo atë arsye. Jo, Marko, këtu do të shkoj. Ajo thotë, ai thoshte, jo, nuk e për të shkuar. En plus d'être une libri është një përshkrim i mrekullueshëm i epokës. Të shohim si njerëzit jetoshin në këtë epokë, është gjithashtu një grua. Është jashtëzakonshme, 37 vjeç, ajo do të zbuloj, do të vizitoj, dhe kjo grua është bëhet pasionohet me këtë vend dhe kryesisht ajo pasionohet me njerëzit. Ajo i përshkruan fshatarët në një mënyrë të përsosur, peizazhet janë shumë të bukura dhe njerëzit ashtu, por ajo comprendre ces gens, elle veut savoir comment ils sont organisés, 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 është në fillim Edith Durhami, për mua është gjithmonë e shtrejta Edith, është bërë një mike tashma, një shoqe mike imja e ustimit, edhe pastaj, kur ajo përshkruan për shembull një dasëm, ajo është aq precize, aq e bukur, sa unë me ndjej si kur jam edhe unë në këtë martesë të këtë dasëm. Jean Arnaud, nëna juaj flet me shumë pasion për Edith Durham. Unë dhe gjithë bashku dim edhe dëshirën tuaj për të investuar në informacione dhe njohje të Ballkanit, të rajonit të Ballkanit. Po aq dim që vizita juaj e parë ka qenë në vitet në fund viteve 1980 dhe pikërisht në vitin 1998 ju jeni stacionuar në Cetin të Malit të Zi, aty ku keni vijuar më pas të bëni edhe profesionin e gazetarit, duke shkëmbyrë informacione mbi politikat e Ballkanit. Duke patur parasysh dhe pasionin e nënës tuaj që flet për Edith Durham dhe mënyrën se si e ka njohur Shqipërinë nga Edith Durham, është kjo pikërisht arsye që ju shtyu të bënit këtë parathënje në këtë libër dhe ta doni Ballkanin dhe Shqipërinë? Alors écoutez, je crois au-delà de l'aspect familial, disons, on besoin de l'aspect familial et de complicité naturelle. Et de complexité, complicité. Oui, à cause de complexité. Non, complexité. Complexité. Oui, d'accord. De parce que rendimit edhe të ideve dhe të ndjenjave. Je crois vraiment que Edith Durham est Edith Durham, un repère très important pour tous les gens qui veulent référimi, comprendre les Balkans. Pour duan të Balkanin. Et il y avait effectivement cette dhe ka, sigurisht, situation anormale, où Edith Durham n'était pas Edith connue du public Durham nuk është njohur nga publiku francophone, pasi nuk është përkthyer në frëngjisht. Et je crois que le plus important, c'est que véritablement Edith Durham est un point de bascule dans le regard et përmbys shikimin, vështrimin e prendimorve mi Balkanin. Edith Durham arrive en 1908 dans cette ajo arriti në Shqipëri në 1908. Elle commence déjà à voyager un petit peu. Ka fillu të shitu stoj për para në Malin e Zi. Bon, il y a déjà depuis très longtemps des voyageurs, il y a toujours eu des voyageurs. Shumë kohë, gjithmonë ka patur ustarë. Que ce soit des voyageurs occidentaux, qofshin prendimor, qofshin otoman, turk.
Në për Ballkan. Ballkani ishte një vend i panjohur. Mais si nous regardons les voyageurs, por në qoftë se shohim ato ustarët e shekullit 18, kemi orientalistët. C'est-à-dire essayer de définir përpiquni të përcaktoni une civilisation qui serait totalement différente. Qytetërim krejt të ndryshëm. Très exotique. Shumë eksotik. Ça c'est vrai pour l'Albanie comme pour la Serbie. Kjo është e vërtetë si për Shqipërinë, Malin e Zi. Et là Edith Durham qui n'a pas de mission diplomatique. Që nuk ka mision diplomatik. Envoyé par quelqu'un qui une voyageuse dërguar prej dikujt, është një ulltare për kënaqësinë e saj. Qui donc a la liberté d'une freelance. Et lire. Va non pas avoir ce regard, cette logique de comparaison ou de jugement. Nuk do të ketë këtë logjikën e krahasimit apo gjykimit. Un regard anthropologique, ethnologique en disant. Ka tablou me vështrimit anthropologjik, etnologjik, për dëshirën për t'i përshkruar dhe në këtë vështrim është një re e vështrimit perëndimorëve mbi Ballkanin. Dhe për këtë Edith Durhami gjithmonë është një besim për gjithë, është një pikë burimi për gjithë ato që duan edhe sot të mësojnë për këto krahina të Ballkanit. Megjithatë, do të mbetemi sërish me Jean Arnaud për sa i përket pikërisht edhe situatës si ndodhet Ballkani perëndimor, le të themi për vitet që po flasim, për kohën që po flasim. Dhe referuar librit të Edith Durham sigurisht që përmbajnë fakte dhe dëshmi historike. A ka rëndësi? A ka rëndësi ky libër, pra, a lidhen këto fakte historike me kohët që flasim sot sa aktuale është? Alors, bien évidemment, sigurisht. Mais c'est dans tous les pays du monde, la situation actuelle. Në gjithë vendet e botës, situata aktuale est toujours dépendante du passé. On porte është e varur nga e shkuara. Tous. Les Albanais comme les Français, on porte toujours sur nos épaules ne kemi në shpatulla torna, peshën, les bonnes et les mauvaises choses de notre passé. E gjërave të mira dhe të vështira të këqija të të shkuarës sonë. Donc il faut éviter pra, les regards, duhet evitojmë vështrimet anachronique. Anachronique. Dire par exemple, ah ben oui, c'est comme ça parce que c'était déjà comme ça avant. Sepse ishte përpara kështu. Ça c'est jamais juste. Kjo nuk është asnjëherë drejt. Par contre, il y a des dynamiques, ka des logiques britanniques që në logjikën e përshkrimit të Edith Durhamit, qui sont des clés pour comprendre la situation actuelle. Je prends qui janë si çelës për të parë këtë situatë. Po marr një shembull. Dans tout son livre Edith Durham. Në gjithë librin e saj Edith Durhami përshkruan kritika le rôle des puissances étrangères, des grandes në mënyrë kritike, rolin e fuqive të mëdha qui interfèrent dans qui interferojnë në Ballkan. Avec des logiques bien sûr de défense de leurs propres intérêts. E intereseve të tyre personale, shtetërore. C'est l'Italie, c'est l'Autriche, Italia, Austria, Rusia, Franca, Pradoria Otomane. Edith Durham est surtout très critique envers les Autrichiens. Edith Durhami është shumë kritike karshi austriakëve. Mais et elle dit ajo thot, ajo që do duaj, c'est par exemple que les Serbes et les Albanais les shqiptarët e serbët arrêtent d'écouter leurs protecteurs et leurs amis internationaux. Të mos dëgjojnë më të protektorët e tyre. Mais qu'ils essaient de régler leurs problèmes entre eux. Po t'i rregullojnë problemet e tyre mes vetit. Je crois que de ce point de vue-là, il y a malheureusement... Mendoj që nga kjo pikpamje ka fatkeqësisht des similitudes entre la situation des Balkans ka ngjashmëri mes këtij shekulli edhe shekullit parce que les Balkans sont étaient pasi Ballkani janë kanë qenë dhe janë une périphérie dominée de l'Europe një periferi dominée dominé. Po, e dominuar nga Europa. Dans laquelle les në të cilën du moment essaient de jouer fuqit për piqet të vendosin ato strategjitë e tyre të pushtetit. Voilà, les acteurs ne sont pas tout à fait les mêmes, aktorët mais nuk janë të njëjtë, është logjike. Sont toujours les mêmes. Por logjika është gjithmonë e njëjtë. Do doja të ndalesha së fundi
edhe tek zonja Jacqueline Derenc. Një libër për Shqipërinë dhe shqiptarët e një udhtareje angleze. Çfarë mund të jetë ky libër një vlerë shtuar për publikun frankofon? Est-ce qu'il pourra être une valeur ajoutée pour le public francophone? Le livre de Est-ce que le livre sur l'Albanie et les Albanais, le livre d'Edith Doran, est une valeur ajoutée pour le public francophone? Absolument, absolument. Absolument. Je pense que aujourd'hui encore, on parlait de cette vision stéréotypée për këtë vizion stéréotype të Ballkanit e veçanërisht të Shqipërisë. Pour le public français, dhe për publikun shqiptar francez, mendoj është ajo ka sjell një vështrim të ri që të lesh me njanë gjithë klishet, stereotipet, dhe të kuptosh përfundimisht çfarë është populli shqiptar, cila do që t'jenë disiplinat e historisë, periudhat e historisë, apo periudha që ka kalu, Perandoria Otomane, sistemi komunist, e të gjitha periudhat, francezët dhe çdo i huaj, kanë gjithmonë një vizion të tjetër të Shqiptarët janë kështu, edhe kështu do të jenë kështu. Dhe kjo nuk është e vërtetë, sigurisht. Shqiptarët, si gjithë popujt, evoluojnë, ndryshojnë gjërat. Por libri Durhamit, duke na çuar 100 vite më mbrapa, na lejon të kuptojmë evolucionin pse. Historia e Shqipërisë është e komplikuar për francezët. Et donc là, je crois qu'elle offre des clés. Ajo ofron idej, fakte të reja, dhe ustarët sot, francez të zakonshëm, që duan të kalojnë pushimet në Shqipëri, në qovë se lezojnë Edith Durhamin, nuk shkojnë një vetëm për të ngrohur me mareze në plazhet shqiptare, por të kuptojnë vendin që kanë zgjedhur për ta vizituar me plazhet e bukura, njerëzit e malet e bukura, por në këto plazhe, në këto male, ka njerëz që jetojnë, kanë njerëz që kanë zakonet e tyre, që kanë kulturën e tyre, pasi janë një popull pasur me kulturë, dhe është rëndësishme se çdo popull ka kulturën e tij, që zhytet në të shkuarën dhe transformohet, ka merrën në të shkuarën dhe zhvillohet. Dhe vërtet, Edith Durhami është një plus i vërtet për njoftimet e ustime. Në listën e librave që jepen për Shqipërinë, për ustarët, jepet edhe Edith Durhami është në librat që dollet në listë në krye. Në fakt, ne do të donim të kujtonim të gjithë publikun që është duke na ndjekur në këto momente, që sot në orën 12 do të keni mundësi sigurisht që të bëheni pjesë e promovimit të këtij përkthimi, pra në fakt të veprës së Edith Durham nga zonja Jacqueline Derenc dhe në të njëjtën kohë edhe i biri që ka marrë pjesë pikërisht në këtë përkthim, Jean Arnaud Derenc. Faleminderit shumë që ishit me ne sot në studio, ka qenë një kënaqësi të komunikonim së bashku. Faleminderit. Faleminderit ju. Merci beaucoup.